Dy vite nga tërmeti 26 nëntori 2019 në qytetin e Durrësit, i cili pati më shumë humbje jete dhe dëme, procesi i rindërtimit duket me dy standarde. Shembulli më i mirë i dy standardizimit është qendra e qytetit me lagjet e tij, ku në njërën punimet kanë ecur dhe në tjetrën duket se gjithçka ka ngelur njësoj sipas tërmetit. I ashtu quajtur pallati i VIP-ave në qendër të qytetit ushon pas dëmtimit nga tërmeti, pasi Instituti i ndërtimit e nxori me dëme të pariparueshme. Ai po rindërtohet dhe ky është lajmi më i mirë që mund të merrnin banorët dhe që vlen për t'u përgëzuar. Por në lagjën 14 në zonën e njohur Shkozet, një pallati i dëmtuar nga tërmeti ka ngelur në të njëjtin gjendje. Pallati pritet të riparohet dhe kjo është e vitmja gjë që banorët dinë. I parrethuar me dëme të mëdha pallati është në pritje të nisjes së punimeve dhe treguesi dy standardeve për mënyrën se si po menaxhohet rindërtimi në Durrës. Ky është vetëm një shembull dhe të tjerë padyshim që nuk mungojnë.